Që që u lidha një. Ej, biro, zot, që më gjanë mu, shënkën. Më bëj lara lara tash, me të në ngjyrat e globit. Ti i supozosh të e pas shu si të butë. Qyri del tanë me nera jashtë, ja keq puna. Mirë se vini të part dyshi i këtij hauli super gjigant. Edhe flokët e mia që mas palestre të normalisht do bëhen kaçurrela me zor. E të shohim se çka kena marrë. Syt jena, ju mund thoni pse, se isha kurioze me provu i këtë lloj specifikisht, se e kishin lavdru shumë. Oh, yje, ka ardhë vera. Ka marrë një kostum banjo të Brazil. Nuk e di do me thanë me këtë, me veshë sipër. Oh, nana jeme, e dzime, me flok kafe. Ne ka që emocionu me isha marrë në shtëpi me hap, sa që as më hangër s'kam hangër ala, ta nditën qysh dje në 6. Këtu kam një super mega fustan. Do të thënë nuk kam hall apo mbjen, po kam hall se e kam marrë shumë të shkurt. Do të thënë nga që ja sëja. Kam emra i shkurt. Pritne. Ej, jo njaq. I fije po vallahi. Është shumë i bukur, por është shumë problem. Si më ma mirë ta kisha marrë. Gjithmonë e ndroj kanin në gjysë rrugës, nuk e di pse. Gjithmonë kur ta ka live, më thoni si ka mundësi që je ma dope live se sa në video, por fakti që unë në zgjedhi kanët më të degenerume për me zjerë vetin. Kam marrë këto që janë për dush. Nuk e di mi lavdrej një shoqe, nuk e maj me në cila. Sikur unë gjithmonë i kam pas siklet këto me qëra fjala. Mira aty në është që pak të lahen. Ooh, yes! Gjaja këto. Me këtë nuk shkan heq herë, po e kupton idenë. Do me thënë, unë përgjithësi veshi gjana kështu me bark jashtë kështu në verë, e pas kam marrë pak më të madh, si gjithmonë. Duket nice, duket shumë girlish, nuk e di që më doni ju. Kena bluzen butter yellow. A bukur është, par zoten. Kështu sipër, thjesht sa mi ju kriju iden, unë, obviously, nuk ka transparente, të llogari që është e kuqe. Edhe prap diçka të verdhë, më duket si kjo bluza vetë se me mang gjata, po. Është cool për në të ftohta të verës. Po, s'po kanë të marume, po sha zota. Tu kam marrë një fustan erdhën me qame. Ku nga trova tesh? Ti e kuptoni idenë se jam edhe pa hangër edhe nuk kam nerva. Hydrofacial që kam bërë te Creative Studio, shifni si ma ka bërë. Gjaja tjetër, prap kështu gjana, që kam marrë edhe 4 copë më i sint. Gërmojmë në thes dhe gjejmë. Dyn, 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 dyn. Shpina jashtë është në gjanat e mia të preferume, edhe për një atë kam trenu shpinën të 6 muaj. Janë kupa që vehen, edhe dalin shumë të mirë. Është në mënyrë që mos më duk, po më duket ka kanë kështu si me silikon që ti mi lidh kështu. Shtim në të parë treshi!